Hajdutët, grabicit, e kanë vendin e burg. Polisë të nderuar, ju thash dhe javën e kaluar. Një mjek ju kupton më mirë se çdo kusht tjetër. Ju njësoj si mjekët, jeni për të mbrojtur jetën. Ju njësoj si mjekët, kur meni dhe tyrën betojni, të punoni me ndershmëri. E pra ndershmëria nuk është të mbrosh grabicit, nuk është të mbrosh hajdutët. Hidhni kapelet, ju merrni 500.000 lekë në muaj dhe ju kesh përdorin këta hajdut, këta që vjedhin taksa tona, këta plera që erdhën nga rruga, edhe han biftekun 1.000 euro, pin vera 6.000 euro, pin puro 25.000 euro, këta plera. Vjedhin 100% të taksave tona. Dhe sot, shtresa e mesme, apo profesionistët, detyrohen të paguajnë 12 deri 20.000 euro në vit. Po ku shkojnë taksa tona? I vjedhin këta i duhet 100%. Ndërtoj palate këta plera me gjakun tonë. 2 milion, 3 milion, 4 milion euro. Ai sa një njeri varfër, edhe në ëndër nuk i shikon dot. Dërtojnë hotele të plera, 10 milion, 20 milion euro. Bëjnë investitor strategjik ta, me firme e diramës, dhe së duhet pagojnë as taksa. Po më thoni qytetarë Tiranës, a ka poshtëri më të madhë për çdo njeri të ndershëm? Po mirë, këta të janë prao. Ky plera këtu që erdi nga Terpa, 26 km larg Tiranës, që ofendon qytetarët e Tiranës, u thot Zhulca, u thot Malok, ky që zbriste me gomar për polican, ky që protestoi për një video ku deklaroj ose diskutoj për 700.000 euro, të cilat nuk u morën. Dhe gjykata tha ishte video montuar. Ku janë 130 milion euro tonët? Ku si vodhi ato? Hajduti i vodhi! Dhe hajduti e ka vendin burg. Po si ka mundësi, more, kur Beti Njuma, një gazetare e ndershme, profesioniste deri në fundë, shikon të cilësin e rrugve të Tiranës, që janë skandaloze. Ky nuk bën asnjë denoncim. Ky nuk bën përgjegjës vartësën e vetë, apo të kallëzoj firmën që ndërtoj rrugën. Por ky sulmon drejtusin e medjas. Ky ofendon Beti Njumën me fjalor rruge. Ky pa shkolli, që i thot artistëve ignorant. Ky që Soros i bleu një diplom në Amerikë, dhe qa diplom ishtë ajo? Bachelor of Art, Master of Art. Po që artisti është ky? A është piktor ky? A është skulptor? A është artist teatri? Ky është hajdut nga fillimi në fund. 100% s'ka bërë kurva ki. Klodian Prau, Altin Dumani. Po keni këllqe, varin i ekurat. Pas ke një këllë që e janë i këtu me ne se arestojmë ne. Durimi të ka ardhën fundi, mishtemi. Edhe nuk dua më të përligjni, të amnistoni, apo të relativizoni krimin. Kush mashtron shqiptarët nuk është politikan, është mashtrues. Mjaft më. Kush vjet shqiptarët nuk është politikan, është hajdut. Kush grabit pasurit tona, pasurit e këti vëndi, nuk është politikan, është grabitës dhe ka vëndi në burg.
Erion Veliaj, ti je një super idiot, por po teme pasër ti. Jep do reqen, denoncoj e sot patronin tëndë. Sa të ka fjalla pesh, se kur të të qojnë baba hekurave, të gjithë do të harojnë ty. Fitore, fitore, fitore!